Avokati plas bombon, plani ishte për të vrarë Saliun, do ta marrin Berishën me dhunë. Deklarata shumë të forta janë bërë pak më parë nga avokati Izet Haxhis, Hidajet Beqiri, i cili thotë se ish kryeministri Sali Berisha do të shoqërohet me dhunë në gjykatën e krimeve të rënda gjatë shqyrtimit të dosjes Hajdari, nëse nuk pranon të paraqitet vullnetarisht. Avokati Hidajet Beqiri tha se pasi të paraqitet në gjykat, Berishës do t'i bëhen njësër pyetjesh nga prokurorët, trupa gjykuese dhe veti Zet Haxhia, ndërsa është në dorë të Berishës nëse do të përgjigjet apo jo. Beqiri tha se Zet Haxhia po jep dëshminë e tij para prokurorëve për rolin e Sali Berishës në shumë ngjarje kriminale nga 1991. Unë flas me hollësi të akuzat ndaj tij për vrasin Azem Hajdarit. Për çështjen tjetër nuk mundem se është sekret hetimor, por di të them që nga 1991 dhe deri në 1999, Izet Haxhia po jep shpjegime për gjithçka ka ndodhur. Ai po jep të dhëna si ndodhi vrasja e katër dëshmorëve në Shkodër, çfarë roli ka pasur Berisha, çfarë frymëzoi dhe nxitje që ka bërë. Ka vijuar për vrasjet tek shkolla e bashkuar dhe për to me prova direkte dhe indirekte e ndjerin të implikuar. Por, ku ka qënë në 12 shtator të 1998-ës? Në Tiran, ajo vrasje ka qënë rastësore. Nuk ka pasur qëllim të vrisnin Azem Hajdarin, ata erdhën të armatosur për tjetër qëllim. 10 ditë para se të ndodhte vrasja, baba i Fatmir Haklajt dhe të tjerve, që ishte bërë një shkrim i rënd, shumë i rënd për familjen e ti, a i erdi për këtë. Muarem Haklajn, i zeti e ndihmoj të takon të atë gazetar, a i tha se shkrimin e bëri Azem Hajdari, por vendosi emrin tim dhe Muharemi shkoj e takoj.